Thot Allahu në Kur'anin famëlart dhe thuaj ummetit tënd, o Muhammed, le të punojnë, le të veprojnë, le të përpiqen në këtë botë kalimtare. Dhe nesër, me siguri, punën e tyre do ta shohë Zoti, do ta vlerësoj Zoti. Të njëjtën kohë dërguri Zotit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ta, thot: Men bate kallen min ameli yadi, faqad bate maghfuran lahu. Ku shkon në dyshek, shkon në shtratin e gjumit, i lodhur, i raskapitur nga puna të cilën e ka bërë gjatë ditës së tij, ai gëdhiet apo e zembrëmja apo e nxjerr mëngjesi, maghfuran lahu, i falur, i pastër nga gjunahet. Zoti na bëft të tillë, të cilët lodhen, raskapiten nga puna halal e në të njëjtën kohë e fitojnë mëshirën dhe faljen e Zotit Dhul Xhelal.